Më ka treguar një njeri i ditur, një dietar I cili ka thënë: E kam pasur një shok me edukat të keqe, I cili pastaj u pendua dhe e shija duke bërë ibadet e duke u falur. Pas një kohe nuk e kam parë dhe më thanë se është I sëmur. Shkova në shtëpinë e tij. Në mes të shtëpisë ishte I shtrirë në shtrat. Fytyra ishte nxirr, sytë ishin zverdhur e buzët ishin trashur. Unë duke u friksuar për të, I thash: O vëllai im, thuaj La ilahe illallah. I hapi sytë dhe pa jorganin me të cilin ishte mbuluar. I thash për së dyti: O vëlla, thuaj e shpesh fjalën La ilahe illallah. Pastaj thash për të tretën herë. I hapi sytë dhe më tha: O vëlla Mensur, kjo fjalë është larguar prej meje. Pastaj thash: O vëlla im, po ku është ai namazi, agjërimi dhe namazi yti natës? E ai më tha: Të gjitha ato nuk kanë qenë për Allahun. Pendimi im ka qenë I rrejshëm. Ato I kanë vepruar vetëm para njerëzve, që ata të thonë se unë po agjëroj dhe po falem, ndërsa kur kam qenë larg prej tyre I vetmuar, kur e kam mbyllur derën dhe kam qenë pas perdeve, kam pirë alkool dhe kam bërë mëkate para Allahut. Kam vazhduar ashtu derisa më ka kapluar sëmundja, e cila gati më shkatërroi. E I kam thënë kësaj bie sime: Më jep mushafin. E kam marrë mushafin edhe jam lutur: O Zoti im, për nder të Kuranit fisnik, nëse më shëron, unë nuk do të vazhdoj më mëkate asnjëherë. E Zoti ma te kaloi sëmundjen. E kur u shërova përsëri kam vazhduar me avazin e vjetër në lojra e dëfrime, e shejtani më bëri të harroj premtimin mes meje edhe Zotit tim. Kështu kam vazhduar një kohë, e pastaj prap jam smur rënd me sëmundje të vdekjes. Pastaj kam thënë familjes sime të më vendosin në mes të oborrit të shtëpisë. Pastaj kam kërkuar musafin, e kam lexuar, e kam ngritur lart dhe jam lutur: O Zot, për nder të shenjtërisë të këtij musafi fisnik, për nder të fjalës tënde, më te kalo këtë vështirësi edhe më shëro. Për të arritur kulminacionin e mirësisë dhe për sosmërinë e devotshmërisë, Zoti ma pranoi edhe më shëroi. Mirë po, pastaj prap vazhdova siç kam qenë më parë, me lojë, zbavitje, dëfrim, mëkate, derisa prap më kaploi kjo sëmundje. I kam thënë familjes të më vendosin në mes të oborrit të shtëpisë. Siç po më sheh, pastaj kërkova musafin për ta lexuar. Mirë po, nuk munda t'i shoh shkronjat fare. Atëherë kuptova se Allahu I lartë madhëruar është I dhëruar në mua, edhe kam ngritur kokën lart në qiell, edhe jam lutur: O Zoti im, për nder të këtij musafi, më te kalo këtë sëmundje dhe më shëro, o sunduesi I qiellit edhe I tokës. Pastaj kam dëgjuar sikur dikush më pëshpëriti në vesh: Pendohesh për mëkate, atëherë kur sëmuresh, e kthehesh prap në mëkate kur shërohesh. Prej sa fatkeqësive ke shpëtuar, a nuk ishe frikë se të vjen fundi I shpresave, e ti duke qenë në mëkatet e tua të vazhdueshme? Thot Mensur ibn Amari: Për Zotin, orsa dola nga shtëpia e tij, duke I kujtuar vargjet që mi tha, dhe kam arritur tek dera, kur than: Ai vdiq, vëllezër dhe motra, të pendohemi tek Zoti, të jemi të sinqertë dhe vepërmirë, sepse vdekja vjen papritur